Ja shkaku pse kryemadhi mungoi në protest. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, nëpërmjet një postimi në faqen e saj në Facebook, drejtuar të gjithë mbështetësve të saj, por dhe të gjithë qytetarëve shqiptar, ka zbuluar arsyen e mungesës së saj në protestën e ditës së diel. Ajo shkruan se ka kaluar një operacion të vështirë, por që për fat të mirë ka marrë konfirmimin se rreziku tashmë ka kaluar. Monika Kryemadhi, përshëndetje të gjithëve. Nëpërmjet këtij mesazhi do doja fillimisht të falenderoja të gjitha ata mira qytetarë që më kanë shkruar dhe janë interesuar për shëndetin tim. Në pafundësi fizike dhe kohore për t'ju kthyer përgjigje një nga një, dua t'ju uroj shëndet dhe gëzime paqe gjithmonë. Zoti ju bekoft dhe mbroft familje dhe të dashurit tuaj. Sot është dita e 7 pas një operacioni të vështirë që kam kryer. Ishte një ndërhyrje urgjente që duhet ta kryeja pas insistimit të mjekëve. Sot mora dhe konfirmimin e tyre që rreziku që kisha është të i kaluar. Operacioni ka mbaruar me sukses. Këtë problem mjekësor doja ta përballoja vetë pa shqetësuar askënd tjetër. Doja që kjo betejë imja të mos interferonte as pak në luftën që shqiptarët po zhvillojnë këto muaj për zgjedhje të lira dhe të ndershme, për një Shqipëri të drejtë që në themelin e saj ka votën e lirë dhe jo votimin monist, për një Shqipëri me taksa të ulta, për një Shqipëri ku gjithkush të ketë mundësi për punë dhe të jenë të mirë paguar, për një Shqipëri ku çdo qytetar i saj ta ndiejë veten në shtëpinë e tij. Mes këtyre rreshtave desha të falenderoj një shoqen time mjeke, e cila bëri të mundur kryerjen e këtij operacioni. Ajo ka shumë vite që jeton, punon dhe shërben si mjeke dhe profesioniste në Itali. Shumë nga miqtë dhe armiqtë e mi e njohin shumë mirë atë.